Është dëmtuar përmendorja gjeneralit turk Hasan Riza Pasha, që është ngritur në qendër të qytetit të Shkodrës. Sipas burimeve të policisë, persona akoma të pa identifikuar kanë thyer pllakat e memorialit dhe kanë hequr edhe flamurin turk, i cili ishte për krah atij shqiptar. Përmendorja e Hasan Riza Pashës është ndërtuar më 24 shkurt të vitit 2007 në nderim të komandantit turk të garnizionit të Shkodrës, i cili në vitin 1913 luftoi për krah shqiptarëve në mbrojtjen e qytetit ndaj sulmeve të ushtrisë serbo-malazeze. Sulmi ndaj memorialit mendohet të jetë kryer gjatë orëve të natës. Dëmtimi memorialit të gjeneralit të turk Hasan Riza Pasha dyshohet se mund të jetë një reagim pas deklaratave në lesh të historianit të turk Talha Uguluel, që e quajti heroin ton kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu, plaçkitës dhe terrorist. Vitet e fundit, ky memorial është kthyer në një vend vizitorësh edhe për turistët turqë.